Konferencën e së premtes me gazetarët, Sali Berisha e shfrytëzoi për t'i bërë thirrje qytetarëve për të marrë pjesë në protestën e 12 nëntorit, të cilën e konsideroi si vendimtare për fatet e vendit. Ne nuk mund të pajtohemi kur me shpërbërjen e kombit shqiptar nga konfiskimi i lirive të shqiptarëve nga një qeveri e lidhur krye këput me krimin. Ne e kemi shumë seriozisht këtë betejë. Por nga ana tjetër kemi armikun e vocës dhe të lirive, të qenjes, të dignitetit, të kulturës, të gjithçka e shqiptare. Me të ne do përballemi siç e meriton. Duke mos përjashtuar asnjë skenar për zhvillimin e protestës, Berisha kishte një thirrje edhe për policinë e shtetit. Mos revoltoni protestuesit. Ata vinë të provokuar në shkallën më të lartë nga një njeri që po ja u dëbon fëmijët dhe njerëzit nga shtëpitë e tyre, po i vjedh, po i plaçkit çdo ditë. Unë, ky është mesazhi për policinë. Në këtë protest, që sipas Berishës nuk ka veç Partinë Demokratike si organizatore, vetëm një deputet nuk duhet të vijë për të marrë pjesë. Të gjithë mund të vinë përveç Lulzim Bashës, i cili duhet të sqarojë akuzën e tmerrshme që ka. Të tjerë janë antarë të grupit, antarë të Partisë Demokratike dhe nuk mund të marrin leje mua ata që të protestojnë kundër qeverisë. Kryedemokrati deklaroi këtë të premte se tentativave të qeverisë për ta goditur opozitën, Partia Demokratike do i përgjigjet shumë shpejt me aksione konkrete.